Ky rast i dhunës në familje i ndodhur 2 vjet më parë, mund t'i nënshtrohet sërish një hetimi. Jo ndaj kryerësit të veprës, por kundrejt zyrtarëve shtetëror që e trajtuan atë. Kjo po synohet të bëhet përmes një komisioni hetimor parlamentar të propozuar nga lëvizja vetëvendosje në seancën e së mërkurës. Kjo trup, që planifikohet të udhëhiqet nga opozita, target ka gjyqtare e prokuror, që trajtuan rastet e dhunës në familje dhe asaj seksuale në 5 vjetët e fundit. Por, kjo po cilësohet si ndërhyrje direkte në drejtësi. Kërkesa për të ftu këta gjyqtarë në intervista, natyrisht se kjo kërkesa automatikisht duhet fillimisht refuzohet nga gjyqtarët e prokurorët, mirë po mbi gjitha është kërkese papranueshme. Bile si pas qendrës për ndim juridike, kjo nism u bë veç për politika ditore dhe jo për të mësuar halkën që po qalon në trajtimin e këtyre rasteve. Praktika e kalumës ka rezultu që nuk kanë dhënë asnjë rezultat. Po, ka dhënë rezultat, antarët e këtij komisioni kanë marrë menditje, kaq. E si pas një aktivisteje për të drejtat e grave, ky komision mund t'a luaj vetëm ndërmjetësuesin mes qeverisë e këshillit gjyqësor e atij prokurorial. Edhe përbrenda kuvendit, edhe përbrenda pikërisht të vizjes vetëvendosje, ekzistojnë njerëz që kanë mendësi patriarkale. Unë nuk mendoj që kjo mënyrë është bo me qëllim të mirë, mos të mund tjetë dhe hakmarës ndaj sistemi gjyqësor. Si pas Ferizit, nisma e lëvizjes vetëvendosje nuk mund të ndryshoj asgjë të mënyra e trajtimit të rasteve të dhunës, e cila zgjidhjen e shef veç me reformën në drejtësi që duhet nisur nga brenda.